poiși trecut de timp. Ia la șoșe, haide mă, șudraio, șudraio. Poiși trecut de timp. Ia la șoșe, haide mă, șudraio, șudraio. Noi cu dragia ce tăca, o carare dașmi. Cine tin o carare dașmi. Dupte noi noi sărșeli bali, rar da fide, haide moi bucuri, bucuri. Dupte noi moi sărșeli bali, rada file, haide moi bucuri, bucuri. Kështu duke i takimi 4 me radhë të kuventimit të gazi, i cili për tem kishte këngën populore të Ulqinit dhe Rrëthinës, dhe pikërisht për të kuvenduar për këtë çështje të pranishëm ishin mjeshtrët e muzikës vendase, siç është Shaban Gjeka, Shemso Hasanaga, Suad Mehmeti, Nexhat Kaleziqi, Hysein Icko Hasanaga, si dhe të tjerë. Nikoqiri mbrëmjes Gazment Çitaku, i cili e ka iniciuar këtë çështje, tha se gjatë përgatitjes ka takuar elemente të ndryshme lidhur me këtë temë, duke filluar nga vetë fjala aheng dhe aheng qint e parë të Ulqinit. Unë i kanë zirë doskica kështë, Shkodra e ka ishte njoftën për ahengu Shkodran. Ahengu Shkodran dhe shteti shqiptar ishte i bo, si themi, luft, që ta shti në mbrojtjen e UNESCO-s. Për ahengu Shkodran kanë shkru shumë vetë, kanë bo studimet ndryshme dhe kanë orë në përfundime që ahengu Shkodran përmbon 700 kongë. Si pas Mark Aftalit, a i thot janë 1000 kongë, ndërsa studiusit pak më serios i kanë lokalizu dikun 330 kongë, të cilat dihet me partitura, me tekst, me emën e me mbiemën kush i ka punua të kongë edhe kush i ka cita të kongë. Ta shlin problemi të kongë tulqinake, cilat janë ata kongë tulqinake. Nuk po pretendojnë që të të bojmë diçka në i smulim të në i kongë, diçka si të themi. Po barën që ti prekim dhe ndoshta do të zgjoj kurreshtje të bashkëshidetarët tonë, të ata të cilët merren me muzikë, edhe për një kazu. Po, që ndoshta në një tardhme të afërme të lavrojnë këtë fush të muzikologjisë, si themi. Unë e përmenda dhe më thonë për Shkodër, i cila kanë lokalizu dikon 330 kongë. Po, qka ishë interesant për Shkodër? Se grupet e para, ta e nga gjingve, sa ta e njështu quët, ta e nga gjing, që i kanë bo muzikë në përdarsëm, grupi i parë i evidentum në Shkodër ishë për i vitit 1820. Ta më thonë, janë bo gjitha ta vite, cilët e kanë të evidentumun grupin e nga gjive. Dhe ajo ka qenë, që unë e kanë gjithë shto, quhet, ishë quajtë në vërtet 1825, dhe ishë quajtë grupi i Mehmetit, Mehmet Shlakut. Aje ka kriju grupin e parë, e pas ti kanë vazhdu grupet tjera. Kryesisht, dhe më thonë, kanga e cila është kultivu për ahengje, si të Shkodrës, po edhe si të Ulqinit, kanë dalë prej zanarqive të ndryshëm. Në më thonë, nuk kanë qenë asa ta njerë si kanë jetu vesh prej muzikës. Kanë dalë prej zanarqinve, kanë dalë prej këpustarve, do shta i kantari ka qenë këpustar, do shta ka qenë roba qeps, ka mujt me qenë, që pëdion, si themi tash në kafe, ka pos kafe, ka punu aty. Shaban Gjeka në treva tona, por edhe me gjerë njetë si mjeshtri këngës e vjetere, po sa që ishte saj Shkodrane, cili emocionet e kohrave, kur më shumë këndoheshin këngë tradicionale. Në këtë mbrëmje, këngëtari Gjeka shpjegoi edhe formimin e grupeve të para të ahëng gjinjve, të cilët të quheshin hamuj. 51 vjetë me këngën popullore, tradicionale ulqinake, mujë me thënë edhe unë, e thekshove, edhe ti se
hengjit e partë të Shkodrës kanë fillu 1825. Unë thëmë, si pas ajdi e shtenë, në bashkë të bashkëpunimit me Rahmedin Babin e Thijë Bulimit, me Recepavim, prej viti 70. Hengjit e partë më qenë janë grupi hamojve. Nuk është e që më hanë që thojnë hamoj, unë fillim, kishe frikë me e theksu, hamoj, grupi hamoj, që nësë po jenohet, edhe më duket, Brune e Berhoni për më ka marrë anë një televizion, një intervjiz të një të kam përme. Mirë po kure lezova pas taj ma vonë, Ismet Karamanaga, hamoj, e kanë kalzu me histori, e familjen e tyne, rjardin e familjes tyne, që pas kanë nërë pe krujet, një Hamza, që janë vendosë në Kalatë të Qinit, dhe Kalatë, ku i kini pas mjetë e parët e sënita më, edhe në pas ati Hamza, se kanë marrë grupi hamojve. Ata janë hengjit e parë në histori të Tulçinit. Në cilin vit të mund kanë fillu se di Malicin, Malicin Daldit Jenoz Nuri, gjyshi i Munipit, ata kanë qenë hengjit e parë. Edhe kanë pasë edhe dy tjerë pushri, po ashtu Osoja, edhe Shëqeri, pësa tjo, nëse s'ka bojnë, nëse mund dhe dikush pasaj me na përvesu, në aksandë për bisedojmë ashtu si këllës. Ta kanë qenë grupi i parë i hengjive të Tulçinit, të cilet kanë bulu krejt komunën Tulçinit. Jo vetëm qytetin, po kanë shku me bicikleta në atë kohën e tyne ose kam, deri në Bregbuns, deri në Osmalit, kanë mërrit edhe në Shkodër. Në pa bisedurë e Gjepi, në këtina shku edhe në Shkodër, kanë bëtë hengë dhe më thanë, si kur hengjit e Shkodrës, ta kanë kopju 100% e hengjit e Shkodrës. Por këta kanë qenë artistat gjithanshëm, kanë qenë edhe Bejta Gjitë mirë, kanë qenë edhe mjek popullor, berbera, edhe muzikanta, edhe kantar, të gjithë kanë ditë me kënu. Dhe më thënë shumë të aftë në atë profesionin e tyne, edhe me shumë sukses. Në zanësit e tyne të parë, Recepi me Daudin, kanë vazhdu tradit familjare, Recepi me Daudin. Në zanësit i tyne i parë në antë malit, Fajk Nuzi me Sula Gjafen. Me i herë në të kohën, ndoshta pat para Recepit, Fajk Nuzi. Në zanësit maj mirë se i ka kupju, edhe nona Fajkut i ka qarosta Malicin, e dhe më hanë Jenuzin, i ka qarros me ata që ka pas në atë kohë, që mi jamësu se natën. Edhe e ka mësu Fahiku shumë bukur violinin, ashtu si i kanë rata në atë kohën e tyre, në Gjumë, që nga Gjofa me Dajre. Nuk kanë të nuë shumë kanë ata grupi i Petrkodës, i Draginës, veç ma shumë kanë mësimit, kanë dasmash. Kurse hengjit e Ulçinit kanë pas në repertuar shumë kanë, sepse kanë marë për i hengjive të Shkodrës. Fatkesisht në atë kohë nuk kanë rezistru. Unë për vitë 70, me njerë si jam këtu i për studime, kishe një karierë 2 vjetë e salë në Radio Televizion Prishtinës, me 40 kam të gjizumë në atë kohë. Me njerë jam angazhu dhe bashkëpunu me Recepin. Kam bashkëpunu edhe me nërtë malit, por ati s'kishtë të muzikanta, shosnija punda. Me njerë me Recepin edhe me hangjit. Në kohën e Recepit aje pa t'njan violinën, të mujë me njëse në del koha me u kalzu dhe si më ka kalzu si e ka njan violinën, si ka raj momenti që e ka vjerë ngosht. Mas Recepit kanë hi grupi Lazorve, Vlazi Lazoria, Vedbija, Rifati, Ali Gjigjeli, Vlazi Dalisi me Dajri, atë janë grupi dhe më hanë generata e tre, mas hamajte. Unë kam bashkunu me ta. Recepit atër vinte si berber, e ka marë mas vedit edhe monibit ma vonë, pa për që ka qenë i rikë, e mërte, edhe gjithë kënë e përdasëve në përshënë e ti, e gjithë ku ka nëllë, Recepi, a i nuk ka shkru kam, por i ka mojtë me një bagasht e kamve, bërë 10-15 kam, 20 kam, edhe onë gjithë mund e kam pas, dhe akon mi thirë, hajtë Recepa, do me në këtë 2-3 kam, a i vilë dhe i këtonë, dhe ja fillonë të një re, zi, që, ba, që, atë e kaluat e kalifën, a ki qenë dhe i re, qënë, ishte mëzim tradik, Recepagën eftoshin me lujt me zojën e shpis, ose me inu se ku ishte ma bukra ndo shtëndasëm, me dalë me kësui pari në njërë dhimonin. Edhe unë gjithmonja kam përnë qysh atëherë, e sotë ato, e kam pasin gjizu në Radio Prishtin, ore djali i bukurje, i mirje, mas edhe të i bashkuna me Recepin, e se poqër atër, e në qizohë për sëri, ore Recep i mirje, i bukurje, e përshën, si flutur e, qërë të gjithmonë, se ishte probleme me hjekat atë tremen, që ishte sëneqie ose atyre atyre rritë, gjithë mund dhe në fundë që me kaluja kriza, fëmijët me qenë bregullë, njërësit me qenë disponumë, me ty e tjera, dhe është e mund dhe punën e ti.
Ajo që lën më së shumë të keqardhi është kultivimi i dobti këngëve të vjetra tradicionale dhe pikrisht këtë e tregon edhe Nexhat Kaleziqi, i cili tha se patkesisht në për ahengje të ndryshme shumë pak i kërkojnë këngët e vjetra, sidomos moshat e reja. Ishte vërtet për parë, ku filloshim ndarsmat, filloshim me kanë kleto, këptojt, shkodrana musinake, ndërta korqare, përsa, tesh fillen me rumë baritëm, marën me rumë baritëm. Dhe me thanë, kanë të vjetra faktikisht, për fatkesh, i janë duke zbehur. Ja veç në Rëqim, kam informat edhe në Shkodrë, në bashkë ati ku ishtë djepi, shumë pak ndodhë. Tash disa rrima tjera kanë hyjë, su është moderne për këtë rrinë e sotit, dhe sa të vjetrat zbehen. Ndoshtë të shkak unë me ndoja shtu, edhe medjet janë, se nuk i interpretojnë kamën Shkodrane ose Rëqinake, sa ma shumë se sa ka nevojë. Shifë e kamë e kamë, vetë kamën e të Tulleshës, na kemi të ndurë në Tiranë në festival me grupë Ligatura. Aty kam takuar Ramazan Sokolin. Ai ishte kompozitori i asaj këngë, ku ajo këngë pikërisht në Rëqim ka filluar të komponohej. Me dëshirë të ruajtjes së këngës vendase, Suad Mehmeti, bashkë me grupin Djem të Ulqinit, këngët e vjetra ulqinake i kanë modifikuar me ritmin modern, por shprehet se pavarësisht duhet të ruajtur atë origjinalen. Mos si kam pasur se njerëzit nuk i lëviz 7-8 atë shumë zor me lëviz popullin, sidomos kur jena hengesh pun tjetër, kur jemi unë me pi gota, meze, gratë kanë ne gjithmonë nalt, kanë ba CD. Po tash ishtë një ambient tjetër, tash ishtë ambient i dasmës, ishtë lokali me 300-400 vetë, nuk janë të atë shpis, edhe ishtë shumë ma vështirë me livis njërës, edhe tash njërës të marrin atë vetëm kur e shofin se muzika ishtë, si thotë, rump, allegro, edhe këtë nga ka ba, thotë, mram, kena kënuve, kena knashë. Mirë po unë e kam marrë deri ke një konkludim i vogël ashtu, kam marrë guximin që këngë shkodrane pak mi modernizu, duke fut elemente tjera, edhe duke i përzi, duke ba potpuri, pa marrë parasysh të shajanë shkodrane uqinake, duke i fut edhe elemente, dhe me thamë këngë të Shqipëris mesme, që janë shumë ritmike, edhe këngë të Kosovës, Gjakova, Uqini, Gjakova dhe Shkodra. Ishtë trend për shemo kena Elina Duni. Elina Duni ishtë e bën në përzirjen etno jazz. Etno jazz ishtë, po, aja ishtë për koncert, një orë e gjys. Mirë po ishtë, jam të folët është, për me majtë koncert një orë e gjys, ishtë diçka tjetër, për me majtë një dasëm që më duhet me qenë gjithmonë high, si të në high level, sepse mas e një nesë janë cedet, shofin e jamër, s'ka qenë gjatë, s'kam këtësy, shkuja 10 vetë i kemë bimë, edhe e të shmëvarët dhe pikantarit, duesh me qenë gjithë mon, si thonë, power, me pas. Po mund pëlqen ke ideja përshemo e kongës moqme, në këtë gjithë gjeku në i që e bërë përshemo. Nuk gëzojmë, duhet me apsuj, se nuk gëzojmë mi bastardhu shumë, sepse me ba me folë të shtu realisht, edhe Shkodra nuk i këtën ma si ka këtën për para. U kam qef, personalisht me përmend Fiqiria Sanagën rame të pasë, i cili ka kultivu kangën qytetare uqinake, shkodrane, po qytetare të pasë, dhe ka pas një ndër përmendimin tem, një grupacion i përzijeve dhe shqiptare dhe malazes, si kanë qenë atë kohë, për shemë di këshem nuk e të të më ka... Si e kanë bërë, s'ke qenë dhe dhe. Klapa Ulqinit, i kanë thënë, që kanë bërë muzikë, që kanë qenë muzikë autoktone puro me mandolina, fizharmonikë. Aja ka qenë pytje e me dy përshejnë. Ta mënë ashtë të uqinaqë. Edhe mësërëm se aty kanë dalë shumë gjenerata nga aji, për shemë u kam su gitarë, sada kuda kam su, kam su shumë vetë, kam su akordet e para, muzikën e parë, vjenë nga një njëri Fiqiri. Edhe... Tash... Do në medal ke një kangë tjeder që s'pa e lamë shkodranëve, po pa marim na se kanga e dedi s'mod me qenë shkodrës. Unë haqesh në rejta, ashtë. Oh.
Sami Flamuri në këtë mbrëmje u fokusua tek vallja e Dum Sharavelit dhe gërshëtimi i saj muzikor, duke lexuar fragmentin nga libri autorial Koha e Shegës. Çka kam dëshirë me prek sonte është një gjallë i tepër interesante që nuk fritet shumë në ulqin, sepse, si që dihet, ulqini ishtë ka qenë vendi, një ndër vendet më të vjetër bregdetarë, dhe më thanë shqiptarë në treva tonë, por ka qenë edhe vend që ishtë marrë me trekti, por njifet për fat të mirë apo të keqë në botën përëndimore njifet edhe vend pirat. Në basi ka qenë vend pirat, ka pas edhe sklavët e vetë. Kur thëmë sklavët e vetë, dhe më thanë ishtë vendmi vetëm në bregdetin Adriatik i cili ka pas harapet e vetë. Ulqinakët i kanë thirë harap faktikisht zezakt. Edhe unë kam dëshirë prej librit Koha e Shegës me e marrë vetëm një shkëputje të vogël, një lezim shumë shkurtër që mas me jollodhë juve, influenza e Afrikës në muziken shqiptare të ulqinit, sidomos ka nga vjetër që duhet më përmend për shembull që mund i bëdin Dum Sharaveli, që pa ju lexoj, në bjeshkën e Pinjeshit thot është edhe fusha me emrin fusha e arabëve. Në ulqin arab u themi zezakve. Aty të boshin zezakët dhe luanin lojrat e tyne. Në kombinimin të melosit dhe ritmit vendas të ulqinit dhe melosit të ritmit afrikan, i shkryu loje me temperament Sharaveli, masun në ngërdhesh se ta fus një flakaresh, që luet edhe sot në një form të modifikuar, asë kohë egzistonte edhe kafeneja Trumo, që quhej kafeneja e arabve, sepse si pronar dhe shërbyes në te ishin vetëm zezakët. Në këtë pik na duhet të këthilsom kuptimin e fjalet arab, e cila kurse si nuk duhet nga truar e përdor gabim për arab. Sharabata, ja rabata, du sharabeli, ja rabeli, du sharabata, ja rabata, du sharabeli, mosun e rëdhesh, se ta fus një flakaresh, du sharabeli, mosun e rëdhesh, se ta fus një flakaresh. Ha be velin qoje velin, sa ta presim kara jellin. Ha be velin qoje velin, sa ta presim kara jellin. Sa ta presim kara jellin, e ta mesim në kish velin. Sa ta presim kara jellin, e ta mesim në kish velin. Ha ha ha! Një vlerë të posaçme në ruajtjen e traditave folklorike të ulqinit pa dyshim që kishte edhe Rexhe Paga, por jo që vetëm vallëzonte, por edhe këndonte me dëshirë dhe pikërisht Muni Babazi sjell frymën e përjetimeve të jetesës familjare në kohët e fëmirisë, duke rrëfyer se pikërisht Rexhe Paga sjellte çdo herë shikret në familje përmes këngës, edhe kur të gjithë pothuajse rrinin, ai ngrihej dhe ja fillonte këngës. Si shtatë vetë, unë me 38 vjetë kënë familjes ahengjive, se thohet, të cilët e kanë kultivu kamen. Ne me 38 kemi qenë hamun dhe ahengu jonë, me 38 ka qenë shumë i njoftën. Unë e kam përjetu edhe vetë, momente, momente, sepse në qenë se atë zanatin të cilin e kemi pas, ka qenë zanat shumë atraktiv si shtave të dhejur dhe ajë roba qepsi i cili në dushanin e ti tuk e qep, pra edhe ka knu, ashtu ka nod edhe kena. Unë e kam përjetu edhe me babin, i zhuar gitarja në Dugajnë dhe në një moment e ka ardhe edhe mishteri, për sërgjish edhe në ranë e kam përjetu, sepse ata kanë qenë viteve 71, 23, kur i miju në ranë. Dhe baba ka ditë në mështerive, mi tha në din ti, së tesh nuk ka ma pun të esh, do në me kënu, si që jemi sonte. Dhe ish kënu, dhe kam përjetu jezikon ish shumë, që shoni, për t'jesh kanktare, apo për të rrëth për një familje kanktare, apo t'jesh në atmosferin e familjes kanktare, ish një art i veçan në vedi. Ne mundemi me pas sonte një sebep, do në me martu një djarë, apo kemi një sënë të dhe, a ish një emocion i cili ty të qenë. Me kënu, por të kënojsh ti për qef, mos të më përnat, por të kesh shpeshët punë. Unë e di prej gjysheve dhe prej babës që në haltre, kemi pas ahenge shumë shpesht. Dhe më dhe ka njëra, sot, ju thëm drejtin, jeton dhe zekoni shumë mami se shken jetu të parë tonë. Me kushtet, ja të zekoni shumë njëra. Por, ju thëm të drejtin, kush mune në mësjesë edhe me kënu si që i thëm të parë. Dhe që ka njërë për zvedin, po që ka nuk qëtu në një më përdo, që ka pas, ka që ndryshim qëtu këna. Dhe këndryshim ishë jazë vë një shumë i ma.
nuk e nam ton ma shpi. Diçka ka, i shnal, diçka ke nal, me siguri i shnal edhe kohë. Në momente, kemi rastet ku ne e kemi trashigu kanë. Baba shpesh e në ka thanë, që gjithë kanë të cilët i kemi marë pus, i kemi marë pishko. Fatkesia jonë shumë e madhe ka qenë që ne nuk kemi qenë njështë të kalimi, dhe nuk kemi shkërë. Ashtu vazhdojmë edhe sotë. Hydokotori në këtë mbrëmje sjellë disa mbresa të kohës së vajzërisë dhe vështirësive të cilat kishin në ato kohë. Një herë vjen mend se dinë cilin ku kena qenë koncert, Rezhe Paga këtu i kure ban atë momentin e fundit që këtë në kam djatë, i thehe drasa. I thehe drasa, i shkën kam pëtë vërqe një aqë, bukur e gjërë kam në pijetë, që i pak kush e ka vrejtë. Po, zorë ka qenë vetëm që ka pas vazhda unë qinake që kemi, për shumë kemi qenë në Tirane një disa, pa? Une, Miniria, që kena kënu, Servetere, Sërbegu, të shpo më kujtohen, atje ka qenë edhe ma zorë, se disi i kanë landa, pak me labi shpije, se kanë qenë vazhdat në qeshapa qenë. Pa, të mëllën e. Aja, si kanë pa 15-16 vjetë. Janë mërtu? Kanë një në shpi, i shvaj shpije, e mas ka pa rrugën dhe me... Vaj shpije, në muzdije. Jo, vaj shpije, edhe se ka pa ma kosh. Une e kam kënu si dukati vogëlje. Sa përdoj? Vogëlje, ajde shpirtori mene, si dukati vogëlje. Shefqet Luca në këtë mbrëmje i rikujtoi momentet e këngës së Anës së Malit, duke veçuar këngën e Gjergjefit dhe mënyrën se si ajo këngë erdhi deri tek festivali i Gjirokastrës, ku edhe arriti famën më të madhe, duke u vlerësuar me çmimin e parë kënga origjinale. Si lindi kja këngë, si erdhi? Unë shkova te një grua që i kena aty në jetën Sukovin, quhet Nafije, edhe do shëve mori këngë, hajde Nafije na... Tesh, ma qitë një kongë se na duhet për festival. Edhe tesh e po hajtë të ju kujtu, merët gjezë me ma boj kafe. Edhe kur afrohet tesh por eti, ka e cështu, i kujtuhet, i shkanë mendja asaj, a ishtë në mosh, ishtë gru në mosh. I kujtuhet kur ka qenë nuse, edhe? Kur ka qenë nuse, i kujtuhet se që ka boj, ishtë me bo kafe, po si ka ke kur, edhe ti, që ka si me bo kafe. Edhe i bjen nërmend, një rësht i kësaj kongë, si e këna në zona. Edhe kujtohet, ullet aty tesh rikujton kohen. Krejt një gjarja ka ndodhë në shpin e Molla Mustës. Nana dul hollit e ka kënu këtë kongë, e ka gjujt vajzen e shpis me fjallë. Dhe si të gjullë ty nesër, se nuk ishtë kënu vesh të djali, të dhëndri, të e që i ka marë nusën, po ishtë në dhe... Të vajza. Edhe të vajza. Po të këtë ishtë dash dikush me niskët. Aja ka nisë, tjetra prite, kja gjuje, aja prite, edhe ka dare e tekst, via melodike, kam marë këzoneve, kam qute Nafja, me e knut original, si e ka knu Nafija. Kjo boni edhe për shtypja tje në festival Gjirokastër. Edhe ka marë qmimin. Qmimin, papo. Konga ma originalja, edhe interpretusja ma mire festivalit folklorik barë këmëtar. Êshtë një këmish të hol, pishtolec për shpinë dhe moj, ti më rash në dorë, o, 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 o
i vetë dhe punor. Bish talent për shpinë e moj, i më rash në dor. O, i vetë dhe punor. Po ashtu u diskutua dhe për këngët e Anës së Krajës, për të cilat disa detaje i dha Ali Gjergjbritaj. Edhe unë i kam ra mandolines, se ka kënë obligative, dhe gjithmonë këllo i kultivimit të këngëve, të unë është edhe të brezi jonë ka qenë primarë. Unë edhe siri unë nuk kam këndu e kohë, por mandolines i kam ra, i bi edhe sëpë, e kam si relika aty nga normalë. Kraja, ka qenë ati me Shkodër e lidhën më afrë se sa Ulqinit, sepse na si kultishtë e Kufinit të ishin paralajgjë, se jemi afrë, ka konë dhanë kontributi vetë nëra ta dhe regjina Marije Krajës, asaj të madhës, e famshme, është nga me përjardhën nga ajo, së pëtham si këntare e të tjere, e tjere. Folklorin Krajës është zhvilluar, dhe ka pas Shmajdota ka grumulluar shumë kanë, Bahria, profesori, Bahria, shumë. Kam grumulluar edhe onë presti botoj në një projekt që kam tash me rritjet e dashme të krajës, po da të të tja bashkan gjesë edhe disa va, ja, gjitha, pa të paka shumë që janë lidhën me talë, së shpejti pësaj, dhe ka fundi vitit. Të pranishmit në një diskutim të lirë, shkëmbyen mendimet të shumta, se cila mund të jetë kënga më vjetër e Ulqinit, por edhe çështjen se cilat mund të merren si këngë të Ulqinit apo të Shkodrës. Jam mundur si thënë, da këngë Ulqinake Shkodranit i the Shkodra ka traditë, na duhet të pranojmë se Shkodra është shumë më e madhe, ka traditë shekullore, kulturë, thjebi kulturë si etj etj. Por edhe Ulqini është një lagje e Shkodrës. Disha thoj, parruca e Shkodrës, jena shumë afer, dikur kena qenë edhe më afer, sepse aja bunës më vjetë, nuk përmendet këtë buna, sepse buna ka qenë një simbol, edhe është gjithmonë simbol i bashkimit. Në të kohëna, e përmendet Gazi, Ulqini ka trektu me Shkodrës, ka qenë pazari në Ulqinit, të në thashë. Vaporet e Ulqinit, jënë mush në Shkodrë, ka në Ulqin, ka në vazhdo në Benedikt. A shkonga që i tregonë, nona vajzën e fejoj kur ka gjithë tjetër ashik, i ka ikë dhe ka feju, kur a ka pitua oma, e fejoj në Benedikt për me gjithë tjetër ashik. Dhe më honë ka zërë dhe kam nga popullore, se Ulqini i Shkodra kanë bërë të rektit hershme, për Shkodrë edhe kanë vazhdu me Benedikt. Për shemëll, ishë i kongë shumë e njoftër, o t'i detë u i njerë. E, ka zërë, o t'i detë u i njerë. E, të shi kena dy variante, për shemëll, që unë i kam zërë të dyja. Edhe thot për shembull, pa helpi pi Ulqinit. O ti det u i njet e ka qit thot Mullaman Suleiman Peshku. Peshku. Dhe Shqeqer Mila, kur kanë shku në vjaxhë në përdet e oqeane, kështu thot në Ulqin. Masa ne e kanë marrë Shkodran, ata e kanë qit në letër. Ulqinat detar si kanë dit me shkru, kanë shkru Turqe e Jashqip. Shqeqeri ka qenë në shpi në kroq, ati ka jetu, ka pas qef me shku të me ardhën me shumë njerët. E këto e thot, edhe më thonë, një intervist të Ilias Milës, i cili ka lindë vitin 1961, dhe këtë e kanë zjerë Bari Brisku, pej, edhe më thonë, e ka morë si burim, librin e Bari Briskut, këmë populore, shqiptare, Mali Dzi. Kjesë që edhe më thonë për oti det u i një. Po Ana e Shkodrës, thot kështu, literaturën e tynës, ata kanë hedhë. Në literaturën muzikore të autorëve Shkodran, shkruan se kompozitor i Oti Det U i Njet është Nreg Vogli Naraqi, thëtë. A ka lidhë me këtë të vogli të kalas? Po, nuk e di, këngën e ka kënduar, thëtë, si melodi një ulqinart, një marinar të tarë, duke lëndruar me barë, mandej ka darë kuangë në Shkodër. I sali, bali Shkodër. Në më thonë, për këtë, në më thonë, e në reka, i ka metë është aj që e ka komponu këtë kongë. Po, në më thonë, këtë ka qenë trektar, ka ditur t'i bi Sazas, ka kënduar publikisht, dhe nuk ka ditur dhe të shkruj e të ledzaj. Notët i ka citur vonë me disa muzikolarë. Edhe i ka metë, në më thonë, ati në literaturën shkadrane, o t'i detë u i njenë. Ne me jemi ishë me alan logikës. Qini ka dalë në detë, ishka nga detit, Shkodra s'ka dalë në detë, kështë që teoria jonë ishë. E njëta gjo ishë edhe për kongën e ti e Kizës për shemo. Po në vjen ka Limedru, që omë e Kizë e Mishraku, e kam gjithë atjep, por
tash pa shikoj se e kam gjetë tamam letër që aja këngë thotë Shkodrane, dihet kush e ka shkruar, kush e ka komponuar dhe njeriu për cilën bëhet fjalë. Unë kam informata që është Elbasani. Po edhe ashtu më vështirë. Po pak më tepër shemi e kënaq këtë këngë në albumin e vet, ndoshta një variant shemit. Mos e përmend një fizik edhe. Po kur kam dhënë audicion në Prishtinë me 70 vetën, që është dhe nana në të, e kam të nukë këtë kam, kizi. Kizi me u bajtu, në shërmoni moj në ka quë, kizë moj me u bejtu. Në shërmoni morë, në shërmoni, kizë jam jale ka quë, jam fejune e le basane, kam marë kapita. Jam fejune e le basane, kam marë kapita. Ishtë interesante, ishtë edhe që bërë një dimë me siguri, e kongen, kur shkan Ulqinovë në Shkodër, që i thotë ka doci ki orë në Shkodërën tonë, që i ishtë dashuru në të vojzën, edhe në shohët, me shku mi folë, se ojtë, i thotë ka doci, thotë se kam nonën këtu, Dalti, prit thot pak se kur shkaj shpi gjujt, bëj me dit thot me guralet. Kam qëllu me një ahen Shkodrani kështu, edhe Astrid Fani, për ndryshe ishtë mip Julcinit. Aja të regan edhe me emna kush ka qena Julcinat që i ka shku atje dhe cilës familje. Ten i ka shkru i Sali Bali në liber, ten familja Beci edhe familja Fetahu. Ta kam pas një djale, kam pas një vajs. Ma e shpëngullja në Ulqinat në Shkodrë, ka arë diri ke, normalisht se janë në ledhë familjet Ulqinake në Medvedit, e këta janë dashuru, edhe mande e fillon aja Ulqinaku nga ka arë, të jam anë Amarala, nuk ka të zanë me folë, mos kujto se jenë Ulqin, tash ke arë në Shkodrë tonë, e sajë bukur je. Por se Shkodrë në vajtë? Jo, Ulqinake, familjes Ulqinake, është për mundë. U e njën, e ka të që e më kërtusha, e ka këtë në majfarë, e ka këtë në bukur, e ka këtë në ta. Pa shë qarë, duhet me ditë se Shkodra edhe Turqi i ka vërshu Ulqini me mas Kongresit Berlinit, mas i që i dërshohet, që i kalojnë me anije prej Ulqinit, kalojnë, i kje atje mas mija zhani njësirë. Po ndërlidhe me këtë që përda me thonë ti. I ka vërshu e që mali e ka marrë, janë shumë familje kje ndurës, që bashkë ata që janë marrë me detë, me detëri. E Shkodranë kanë qenë ata që i kanë regjistrujnë, kanë pas shkollë ma shumë se Ulqinakë. Kena majt njëherë kanë ka historiku në ka shru Isani Bali, historiku në kanë Shkodranë e Ulqinake, edhe e kena majt një natë në bibliotekë, e kena majt, edhe e ka shru. Për këtë detu njëherë e shru në si kanë Shkodranë. Po, unë e citohet. Smunët me qenë, se e ka dalë prej këto, ishtë gnojë, dihet edhe autori, që e përbëndër. Aja të shumë. Ishtë edhe një kam tjetër të shumë. Thetë mu, Isali Bali ishë Shkodrë në qënë shpi ti me pi i kape. A i thave atë është e mu? Shkova Isali Bali, që a thotë, jam të shkru libërën, thotë, të qitë libërën, thotë, edhe dhe dile nate Sabahide. Edhe të shumë, dile nate, Isa, i thamë, një kja kam në Shkodrë, dile nate Sabahide, Shkodrandje kanë në u. Ulqinak s'kan shkru kur. Si kanë regjistru, si kanë regjistru, për si kanë regjistru. Kjo ishte një mbrëmje këndshme kulturar gëtuese, e cila sjeli mjaftë disponim të këtë gjithë pjesmarsit, por mesazhi kryesor mbetet grumbullimi dhe ruajtja e këngëve të vjetra vendase. Dhe me njëherë, pas pjesës së diskutimeve, vjoj edhe pjesa argëtuese, ku mërë përcilje të kitarës nga Hussein Itzko Hasanaga, u krijua një atmosfere këndshme për të gjithë. Ura qiftën e dola përqa, pashme masën dhe një dhe, ura qiftën e dola përqa, pashme masën dhe një dhe,
mi ban, se fillan za pesmër vjeqe i kuja sama. Mora qiften në nisha, mora janë nuk ban i ban, se fillan za pesmër vjeqe i kuja sama. Kipi qika, mora jedi mugurit, ajo gnote, Kamen e nurit, ajo gjithonë tere, kamen e nurit, nurit e bukurit. Ajo gjithonë tere, kamen e nurit, nurit e bukurit. Shkaj